Më përshëndet mua dhe jo Kiaren. Luizi tashmë nuk ja plotson dëshirën fansës nga Londra, ku i thot, kush je ti për përshëndetje? Kiara Tito e ka ripostuar këtë video duke bërë disa emoji të qeshura dhe me sa duket i pas ka pëlqyer ky fakt dhe kjo thënie që Luiz Eli ka bërë për të, sepse jo vetëm që ka treguar se përpara Kiarës ai nuk vendos asnjë nga vajzat e tjera, por ka treguar gjithashtu se të gjithë mund të përshëndesi, por jo nëse krahason me Kiara Titon. Ai fansat i dëshiron shumë, por jo kur ato duan të kenë një përçarje mes çiftit.